Opozita nuk e diskriminoi kanabisin gjatë diskutimeve për ligjin e mbrojtjes së bimëve dhe atë të prodhimeve bujësore biologjike. I pari nga demokratët që ndërroi temë duke respektuar rendin e ditës ishte Kozma Dashi, që detyroi të replikonte ministrin e bujësisë Panariti. Kanabisi bazjeson të gjitha bimët që kërkojmë të mbrojmë, certifikojmë, t'i markojmë. Po, vetëm ai ka tash markën brendin e tij, të padiskutueshëm Made in Albania. Ai dhe vetëm ai u merr ujin për vaditje gjithë bimëve të tjera. Dhe është paradoksale deklarimi i qeverisë që vitin tjetër do çojmë ujin në çdo parcelë. Nuk ka ujë për parcelat e kanabisit, po, i kemi në çdo rrenjë. Ta keni të qartë, kanabisi nuk i takon bujësisë. Kanabisi është një aktivitet kriminal dhe nuk ka të bëjë absolutisht me fermerin e ndershëm, me atë që kultivon në sera, me atë që prodhon në stalla, me atë që prodhon dhe eksporton me mundin dhe djersën e tij. Në debatin për drogën u përfshi edhe kryeministri, të cilit ju përgjigj kreu i grupit parlamentar të PD-s. Sa për kanabisin, mos u shqetëso fare i dashur, sepse nuk është absolutisht si thua ti. Përkundrazi, referoju shifrave të eksporteve bujqësore dhe do të shikosh që janë më të lartat ndonjëherë. Janë rritur eksportet më shumë se kur do herë tjetër nga prodhimet bujqësore. Po, është rritur eksporti kanabisit. Në dy javë, 20 ton kanabis të eksportuar, po themi, jo të trafikuar, se kjo e quan eksport, prodhime bujqësore, me sa duket, 20 ton kanabis kapur vetëm 2 javë. Njëri i thot, si duron gruaja në shtëpi, tjetër i thot, jam me partizanin, dhe kjo është zgjedhja që ju afron fermerve ky. Fjala partizan ndonë se i referoje një batute të kryeministrit përsa i përket simpative të ti sportive, u shfrytzua nga Rama për të hapur një tjetër temë debati me balliste partizan, ku pulat ishin e vetmja lidhje me produktet bio të rendit të ditës. Më shumë se me të pranishmit, kreu i qeverisë duket se kishte si synim një replikë në distancë me presidentin e Republikës, i cili pak ditë më parë dekoroi me titullin martir të demokracisë 67 ballist të vrarë në Lushnjën në tetor 1923. E para punës, unë jam e partizanin, nuk jam e ballikontar. Kjo nuk është as sekret dhe asnjë arsye për të ardhur këtu në emër të ballit kombëtar dhe për të bërë fitimtarët. Këtu në emër të ballit kombëtar mund numëroni vetëm sa pula keni shqyer kur keni qenë në qeveri. Jeni pasardhësit e lavdishëm të renegatëve dhe tradhtarëve të ballit kombëtar. Keni shumë të drejtë të dekoroni sepse jeni. Ju lutem me qetësi zoti Paloka. Jeni njësoj si ata. Kur shkoni atje te varrezat e dëshmorëve dhe përkuleni atje se s'keni rrugë tjetër, te partizanët shkoni përkuleni dhe aty do shkoni. Doni s'doni ju, në rresht me Saliu në krye do ulni kokën. Te partizanët dhe te autorët e monumentit. Sa për atë pjesën e ballistëve dhe partizanëve më zotëri, s'pari po të them që i mat ka qenë partizan. Nuk e dija ka qenë ytat, nuk besoj. Me gjitha të, do të turprohesh asot, qofë se i matë do bënte, apo do të deklaronte ato që theti sot tu. Edhe me qeju vetë, për aktin që kreju me vrasjen e, me ekzekutimin e 63 antarëve të ballit, kërkojnë ndjes edhe me qeju vetë në atë ko, e quajti gabim. Ky zotria na thot që ne qëmë kemi pasardhës e ku dijon se çfarë. Sigurisht, ti e rritur vërtet në një e natyre monumenteve, zotri. Po nuk është kjo mburje. Ti mburresh me aktet e të teti. Po nuk është për të mburur. Dhe nuk e kam fjalën për monumentet e enverit. Jo, se ati e di që kam punuar dhe tjera aty. E kam fjalën për ato aktet e tjera. Që firmos të jutat kur ishte në presidium kuvëndit popullorë. Për pushkatimin e poetëve. Djali i partizanit që rreh gjoksin për pulat e ballit kombëtar. Kaq kisha dhe se zgjasëm të mund.